Pakti NATO e do Maqedoninë në gjirin e saj, por jo pa i plotësuar kushtet dhe reformat e kërkuara. Kjo porosi do t'i përcillet kryeministrit Zoran Zaev të hënën në Bruxelles, kur ky i fundit të takoi sekretarin e përgjithshëm të Aleancës Jens Stoltenberg, mëson televizionin 21. Një burim i lartë në Paktin Veriatlantik ka thënë për televizionin se nga qeveria re e Maqedonisë pritet zbatimi i reformave. Ne do të mbështesim përpjekjet për të zbatuar sa më parë reformat e nevojshme, përfshirë reformat për qeverisjen e mirë dhe sundimin e ligjit, shpjegon burimi ynë. Reforma do të bëjnë shtetin, Maqedoninë më të fortë dhe më demokratike. Dyert tona mbesin të hapura dhe vendimi ynë nga samiti i Bukureshtit e ndeqëndron, dhe njëjti është përsëritur në samitin e Varshavës në korrik të vitit 2016. Thot për televizionin 21 një zyrtar i lartë i NATO-s në kusht anonimiteti. Kryeministri Zoran Zaev të hënën do ta ketë takime me zyrtar më të lartë të Bashkimit Evropian, përfshirë komisionerin Johannes Hahn, shefen e diplomacisë Federica Mogherini dhe kryetarin Jean-Claude Juncker. Bashkë me kryeministrin në Bruxelles me të në ekip janë edhe zëvendës kryeministri Bujar Osmani, ministrja e mbrojtjes Radmila Shekerinska dhe shefi diplomacisë Nikola Dimitrov. Ditë më parë, agjencia ruse e lajmeve Sputnik ka raportuar se Maqedonia do të bëhet antarja 30 e NATO-s gjatë pranverës të vitit të ardhshëm. Kjo media, duke cituar burimet e veta, shkruan se sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg planifikon ta vizitojë Shkupin ka mesi korrikut. Qëllimi i NATO-s është që ky shtet të pranohet në aleancë në pranverë të 2018-s, shkruan Sputnik. Mirpo nga Brukseli për televizionin 21 sqarojnë se shefi politik i NATO-s nuk planifikon të vizitojë Shkupin zyrtar. Të paktën kjo vizitë nuk është në plan akoma. 4 ditë më parë, Mali i Zi është bërë dhe zyrtarisht antari 29 i NATO-s dhe kjo ka shkaktuar kritika të ashpra nga Moska zyrtare. Ministria Jashtme Ruse më 5 qershor tha se Podgorica nuk mbajti referendum për këtë gjë, edhe pse gjysma e popullatës në Malë të Zi ishte kundër antarësimit në aleancë. Rusia është kundër zgjerimit të NATO-s me që vlerëson se kjo gjë mund të nënvlerësojë sigurinë dhe stabilitetin e rajonit të Ballkanit Perëndimor dhe jo vetëm. Ndërkohë, përkrahja për qeverinë re vjen edhe nga ambasadorët europian në vend. Kryeministri i vendit Zoran Zaev u takua me euroambasadorët gjatë ditës së sotme, kurse pas takimit, ambasadori francez Christian Timonier shprej optimizmin e tij për ardhmërinë e vendit. Mendoj që e gjithë Maqedonia e ka një qëllim të përbashkët të ecë drejt Evropës dhe do t'ju duhen të gjitha forcat, i gjithë talenti dhe dëshira e mirë. Ne kemi shpresa se me hapa pozitiv dhe dëshirë punët mund të zhvillohen. Timonier deklaroi se ndjen energjinë pozitive kurse premtoi se Franca do të ndihmojë rrugën europiane të Maqedonisë.